Sizmiologja e njohur Luljeta Bozo u afrua nga kryeministri Edi Rama në ekipin e deputetëve të sigurt në zgjedhjet e 25 prillit 2021 për të paktën dy arsye kryesore, njëra publike dhe tjetra politike. Së pari Bozo u bën një figurë pëlqyer nga publiku me eksperiencën e saj pas tërmetit tragjik të 26 nëntor 2019. Së dyti si deputetja më e vjetër në moshë, ajo kishte të drejtën e fjalës hapse në punimet e parlamentit të ri. Në mungesë të saj, fjala i takonte ish-kryeministrit demokrat dhe kundërshtarit më të fort politik të Ramës, Sali Berisha. Me marrjen e mandatit të deputetes Luljeta Bozo, e cila kishte mbajtur këtë pozicion edhe gjatë periudhës komuniste, siguroi privilegje por edhe detyrime. Një prej këtyre detyrimeve është fakti që ajo dhe familjarët e saj të ngushtë, përfshir fëmijët madhor, nuk duhet të përfitojnë fonde nga tenderat publik. Ky ndalim nuk është zbatuar në mënyrë rigoroze. Zyra arkitekturore Iliriana Bozos, vajza e deputetes, ka përfituar një tender të zhvilluar nga Universiteti Publik i Durrësit me vlerë 100 milion lekë të vjetra.